Ekipi I paratrenimeve të Teutës, drejtuar me mjaft profesionalizëm nga Ilir Biturku dhe Shpendëmarku, mbetet aktualisht modeli më I mirë I Akademisë së Futbollit Teuta. Është skuadra që udhëheqe vetme prej shumë javësh kampionatin kombëtar të futbollit të kësaj grupmoshe. Në 24 javë kampionat, Teuta ka grumbulluar 56 pikë, si asnjë skuadër tjetër, duke regjistruar 18 fitore, 2 barazime dhe vetëm 4 humbje, me një golavarazh tepër pozitiv, me 42 gola të shënuar dhe 15 të pësuar. Suksesi I fundit I kësaj skuadre ishte fitoria arritur këtë fundjavë në Pogradec, ndaj skuadrës vendase me rezultatin e pastër 2-0, me 2 gola të shënuar nga Sajmir Ajdini, ndër gola shënuesit ky më të mirë të kampionatit të kësaj grupmoshe. Për kapitenin Gledis Ndraçi, e rëndësishme është që skuadra ka ditur të ruajë ecurinë e mirë të fazës së parë, duke shprehur edhe besimin se në përfundim të kampionatit, titulli kampion do të vijë në Durrës. Më rëndësishme është që ne kemi arritur ta mbajmë vendin e parë. Që dolëm në fazën e parë kampion të dimrit. Kemi një grup të fort, jemi stërvitur, jemi përkushtuar çdo ditë stërvitje dhe shpresojmë të kurorizohemi në fund me titullin kampion, sepse do ja vlej gjithë ajo lodhje që kemi bërë deri në fund. Deri në mbylljet e kampionatit të kësaj grupmoshe kanë mbetur edhe 6 javë, që për dursakët janë si 6 finale, duke nisur që nga sfida e radhës, ajo kundër Dinamos, që do të luhet të dielën paradite në aneksin qendror pranë stadiumit Nikodovana të Durrësit.